Mi që dashur për shëndetje, në serinë e parë të videove mbi shkollën e mendimit, folëm për tre nivellet e mendimit, dhe në fakt shkurtimisht bëj fjalë për nivelin e parë, i cili ishte niveli reagues, niveli dytë i cili ishte niveli diskutues, dhe niveli tretë, niveli krijues. Tani, në këtë video do flasim shkurtimisht dhe ekskluzivisht për nivelin e parë. Na duket se ky nivel është më pak i rrahur dhe më pak i zakonshëm. Por në fakt ç'është e vërteta, në shumicën e rasteve priremi gjithmonë të nisemi nga niveli i parë. Dhe në fakt, niveli i parë është pikërisht piknisja e mendimit, që do të thotë në çdo situatë që ne hasim, pra çdo situatë që na paraqitet dhe përballemi, gjithmonë do na sjell aktivizimin e nivelit të parë të mendimit, që është niveli reagues. Si lidhoi gjithmonë prirja jonë e parë duhet gjithmonë një prirje impulsive, një prirje për të reaguar, një prirje e nxituar. Pse? Sepse për të vetëm arsye që niveli parë i mendimit lidhet pikërisht me anën tonë emocionale. Pra nga informacionet që kemi në të kaluarën, ato janë të arkivuara në pavedien tonë, dhe në përballje me një situatë të re, kjo arkiv informacioni që priret të identifikoj kryesisht informacionet emocionale, na bën që të reagojmë emocionalisht. Pse? Për të vetëm arsye, sepse thamë ky nivel i trurit është i përgjeshëm përveç funksioneve bazike që ka trupi njerëzor, edhe për atë të mbijetesës, për atë sigurisë. Reagimet instinktive që na vijnë ky nivel i mendimit është pikërisht për të mbrojtur vetë ekzistencën tonë, që të mos dëmtohemi, mos të lëndohemi, mos të vritemi, dhe si rrëdoj çdo situatë, do në japi gjithmonë një ndjesi dyshimi, një ndjesi frike, një ndjesi pasigurie në fillim. Gjithmonë do kemi këtë lloj veshje sa herë që të hasim situata të reja. Çfarë duhet të bëjmë? Është të jemi të vetëdijshëm që në çdo përballje, në çdo situatë, bie fjala me një person të ri, me një projekt të ri, me një ngjarje të re, gjithmonë emocioni i parë duhet i pasigurisë. Një emocion dyshues që do na sjellë një mendim po të tillë për të siguruar që a jam i sigurt në këtë gjë që po ndodh apo jo. Me të pasur parasysh të gjë, atëherë do të kemi më të kollajt që të mos të reagojmë. Pra mos të nxitohemi në mendim, në para gjykim, pra dhe është para gjykim. Se si rrëdoj, jo vetë mendimi, po dhe veprimi jonë do ishte i nxituar. Dhe veprimet e nxituara janë të nxituara. Nuk mund të jenë plotësisht të sakta, sepse bëhen në bazë të emocionit të frikës dhe të pasigurisë. Gjithmonë duhet të mbajmë gjithmonë një pauzë, pra gjithmonë një pauzë, një hapësirë që do na lejojë që këtë informacion nga emocion ta çojmë në mendim, që do thotë na niveli i parë reagues ta çojmë tek niveli diskutues. Pra na emocion ta çojmë në mendim. Në qoftë se çojmë në nivelin diskutues, atëherë do kemi mundësi të aktivizojmë nivelin e dytë të mendjes, që do na bëjë ta shtjellojmë më mirë informacionin, mos ta lëmë vetëm të veshur emocionalisht, por t'i japim doza reflektimi dhe racionaliteti. Me të kaluar situatën nga thuajse tërësisht emocionale dhe kompulsive në një situatë mendore, atëherë mund të reagojmë. Mund të përpinojmë informacionin për ta pasur ose në këtë nivel, që është niveli i mesëm, niveli mesatar dhe i sakt, por për të synuar me një përpunime të mëtejshme drejt nivelit krijues ose nivelit kreativ. Por asnjëherë nuk duhet të rrimë te niveli i parë, që është niveli reagues, niveli nxituar, impulsiv, sepse është shturi bazik, është shturi parë fare. Dhe fatkeqësisht pjesë të mirë të kohës, por edhe shumë individ reagojnë ende te ky nivel.
reagojnë me emocion, me nerva, të paqëndrueshëm, të nxituar, kompulsiv. Prandaj dhe lindin shumë situata të pakëndshme pikërisht sepse nuk i japin vetes të pauzë për të kaluar te niveli 2, por operojnë gjithmonë tek niveli I parë. Kjo ishte të dashur miq, informacioni për këtë seri të dytë të këtyre serive. Gjithmonë fillojmë me nivelin e parë, nivelin reagues, tur reptilian, si thamë, por gjithmonë duhet ta kalojmë nga ky nivel për ta çuar të pakën te niveli 2, që është niveli reflektues. Dhe me punë tek niveli reflektues mund të arrijmë nivelin kreativ. Pra asnjëherë nivelin e parë, nivelin reagues. Ju falenderoj që më ndoqët, ju uroj një ditë të mbarë dhe miru pafshim në seri të tjera.